Një perde e re e kurt rrezikon të ndajë më dysh perëndimin nga lindja. Nuk është gara armatimesh dhe luftë ideologjie. Por një luftë e vërtet që pa merr mira jetë njerëzish të pafajshëm. Ushtria ruse ka ndërmarrë një ofensivë të egër ushtarake ndaj Ukrainës në një konflikt që rrezikon të zgjerohet. Shqipëria po ndjen efektet e para të luftës me rritjen e çmimeve që kanë hedhur qytetarët në protesta. Me rezerva të boshatisura, mbrojtje inekzistente dhe vend strehime të shkatruara, vendi ynë gjendet i izoluar përballë kërcënimeve. Shqipëria është renditur krah perëndimit me sanksione ndaj Moskës, por bizneset ruse kanë mbetur të paprekura. –24 shkurt i vitit 2022, ndoshta do t'jetë një datë që mund të kthejë rrjedhën e historisë. Kjo ditë shënon nisjen e pushtimit të Ukrainës nga Rusia, që janë përfshirë në konfliktin me përmasat më të mëdha pas luftës së dytë botërore. Мною принято решение о проведении специальной военной операции. Lufta në Ukrainë shihet me ankth si dita e parë e një lufte të re botërore. Mbi 1900 civil ukrainas kanë humbur jetën, mes të cilëve të paktën 52 fëmijë, ndërsa rreth 1200 persona llogariten të plagosur. Të dhënat për viktimat në radhët e ushtrive janë kontradiktore. Sipas raportimeve, mendohet se në betejë kanë humbur jetën rreth 13.000 ushtarë rus, ndërsa nga krahu i ukrainasve nuk ka ende evidenca. Lufta Rusi-Ukrainë konsiderohet si një luftë krejtësisht e veçantë dhe me pasojat më të rënda që nga lufta e dytë botërore. Strategjia që ka ndjekur Rusia konsiderohet dështuese. Sulmi erdhi në më shumë se 14 drejtime, duke llogaritur se Ukraina do të dorëzojë dhe do të merrej në pak orë. Në fakt, i kishin bërë llogarit gabim. Rezistenca e ushtrisë dhe popullsisë ukrainase ishte e jashtëzakonshme. Strategjia ruse ka dështuar në Ukrainë, po shikojmë ekzistojnë vonesa në arritjen e suksesit ushtarak. Kievi ende nuk është pushtuar. Që një sukses ushtarak të kthehet në një arritje politike duhet të thyet vullneti i popullsisë. Sot vullneti i popullit ukrainas është më i fortë se kurrë. Agresioni rus u justifikoa me orientimin e ish Republikës së Bashkimit Sovjetik drejt perëndimit dhe aspiratat e saj për të antarësuar në NATO. Президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин. Vladimir Putin, ish agent i KGB-s së famshme sovjetike, pas mbi 20 vitesh në krye të Rusisë, ka nisur një luftë që për ekspertët e sigurisë shihet si tentativa për ngritjen e superfuqisë së dikushme të këtij shteti. Kjo duket qartë në propagandën e Kremlinit, që e konsideron pushtimin operacion special për denazifikimin e Ukrainës. Në fakt, është një pushtim që vjen pasi Ukraina refuzoi të shndrojë në një shtet satelit të Rusisë. Пытаясь отменить Россию, Запад сорвал с себя все маски приличия. Teksa urdhroi sulmin mbi Ukrainë, presidenti Putin ungëroi të kërcënojë hapur vendet anëtare të NATO-s me luftë bërthamore në Senderynin. Nëse ka ndërhyrje, atëherë rrezikohet një luftë më e madhe që quhet luftë botërore, ose luftë NATO-Rusi, dhe me sa duket nivelet politike të drejtuesve të vendeve të NATO-s nuk janë gatshëm për një gjë të tillë. Kjo luftë përshet disa fenomene që nuk kanë ndodhur më parë. Sulmi ndaj Ukrainës nuk u mbështet nga populli rus, që u derdh në protesta masive në qytete të ndryshme kundër Vladimir Putin. Videot e shumta dhe dëshmitë e ushtarëve rus në terren kanë treguar një farë demotivimi dhe mungesë dëshire për të luftuar.
Madje ka pasur ushtar që përmes videove kanë treguar se u mashtruan dhe askush nuk ju tregoi se po shkonin në një luftë të vërtetë. Është trekëndi i luftës midis Rusisë dhe Ukrainës, ku miti i armatës ruse është në rënje, ndërsa rezistenca, organizimi popullor, por edhe institucional ushtarak i Ukrainës është në rritje. Duket që armata ruse ka qenë më shumë armatë paradash, ka futur në Ukrainë rreth 92% të kapacitetit saj ushtarak njerëzor. Së dyti është këndi i sanksioneve ekonomike. Gjykata ndërkombëtare për krime lufte në Hag ka nisur një proces për krime lufte nga ushtria ruse, bazuar në raportime dhe provat e paraqitura nga Ukraina. Vetë kryeprokurori i Hagës, Karim Khan, ka konfirmuar nisjen e hetimeve dhe mbledhjen e provave që sugjerojnë sipas tij për një bazë të besueshme për krime kundër njerëzimit. Fjala është për bombardimet mbi pallate, shkolla, kopshte, çerdhe dhe të tjera godina me civil. Nëse BE-ja dhe NATO që kanë 90% të vendeve bashkë, do të ishin zgjeruar tashmë në këto 30 vjet në cilat nga koha kur u shpërbë Bashkimi Sovjetik, edhe në Ballkan, edhe në Ukrainë, sot situata mund të ishte komplet ndryshe. Geopolitika ruse dhe strategjia e saj synon që të mbajë dhe të forcojë pozitën si fuqi detare. Kjo është me mjaft rëndësi për të konfirmuar Rusinë si aktor të rëndësishëm global. Pjesë e përpjekjes për arritjen e kësaj strategjie është rritja e agresivitetit mbi Europën lindore, shkelja e traktatit të ndalimit të përhapjes së armëve bërthamore, kriza në Ukrainën lindore, si dhe aneksimi i Krimes. Duket qartësisht tashmë që presidenti Putin tenton të rikthehet hapësirave të gjeopolitikës vjetër tradicionale ruse dhe atyre të Josif Stalinit mas luftës së dytë botërore. Këtë ka demonstruar në shumë veprime, qëndrime dhe sjellje politike diplomatike, por edhe strategjike ushtarake në tërësi drejt Ballkanit Perëndimor dhe në të veçantë në forcimin e aleancës dypalëshe me Serbinë. Objektivi i radhës duket të jetë shtrirja e influencës në Ballkan. Aty ku Rusia ka një aleat vjetër si Serbia. Në Shqipëri, influenca ekonomike dhe politike e Rusisë është e vogël, pavarësisht tentativave të Kremlinit. Por kjo nuk e përjashton influencën përmes korrupsionit, spionazhit apo mediave. Shqipëria është vend antar i NATO-s, është antar i Këshillit të Sigurimit me mandat të përkohshëm dhe është pjesë e aspiratave për Bashkimin Evropian, pra në një farë mënyrë pozicioni i Shqipërisë në lidhje me konfliktin është i qartë dhe pa ekivok. Edhe Shqipërinë e ka futur në listën e shteteve të cilat gjoja sipas raporteve të shërbimeve ruse kanë angazhuar luftëtar apo kanë shkuar misionar në luftë apo për të dhënë kontribut në Ukrainë. Shteti shqiptar konsiderohet i kërcënuar nëse Putini do të vazhdojë në çmendurinë e vënies në eficiencë të armëve të dëmtimit të masë. Presidenti Putin është kujdesur shpesh të heqë një paralele mes Kosovës dhe aneksimit të Krimes nga Rusia në vitin 2014. Ai përmendi Kosovën edhe kur Rusia e njohu pavarësinë e 2 rajoneve separatiste në lindje të Ukrainës dhe nisi ofensivën drejt Kievit. Propaganda e Rusisë, që tenton të vendosë barazin mes Krimes dhe Kosovës, ku ushtrua gjenocidi pastër ndaj shqiptarëve, ka qenë permanente. Edhe ministri i jashtëm i Rusisë, Sergej Lavrov, është kujdesur të përmend disa herë Kosovën, deklarata që shihen si kërcënim, por edhe justifikim mbi agresionin ndaj Ukrainës. Были предъявлены факты нашей делегации. Kur Kosova shpalli pavarësinë, perëndimi e duart trokiti. Por pse shqiptarët lejoan ta bëjnë këtë dhe rusët në Ukrainë jo? Shqiptarët u lejuan të punojnë në këtë drejtim nga perëndimi. Zgjerimi i konfliktit përtej kufive të Ukrainës shihet me shqetësim edhe në Ballkan, ku interesat e Rusisë dhe lidhjet e saj me Serbinë janë tepër të forta. Për gjatë muajve të fundit, në kufirin me Kosovën, është parë një prezencë e fortë ushtarake serbe. Me shqetësim, është parë edhe armatimi i Serbisë me avion luftarak dhe mjete të tjera të blinduara të siguruara nga Rusia.
Populli i Kosovës ka treguar që din të mbrojë vendin e vet. Ushtria e Kosovës tashmë po përmbush standarde të ushtrive shumë të rregullta dhe janë të motivuar për ta mbrojtur vendin e tyre. Shqipëria ka në kushtetut të shkruar detyrimin për t'i ardhur në ndihmë shqiptarëve kudo që jetojnë. I del si detyrë të unifikojë qëndrimin e përbashkët të gjithë faktorëve shqiptar dhe të shmang provokimet destabilizuese. Serbia ka rritur buxhetin e mbrojtjes në vitet e fundit dhe pyetja është pse i duhet rritja e buxhetit të mbrojtjes së Serbisë mbi nivelet e nevojshme për të garantuar sigurinë në Ballkan. Në pikpamjen time, Serbia është duke pritur një moment të rëndësishëm ose është duke pritur situatën e konfliktit. Ushtarën oficer dhe oficer, në rastin e shtimit të grup bataljonit, ju përshëndes. Por në zgjendje, është ushtria shqiptare sot, pas 3 dekadash, ku qeverit janë kujdesur për demontimin e municioneve dhe nxjerrjen për skrap të aviacionit, tankeve dhe artillerisë në tërësi. Këto që shihni nuk janë luftime të vërteta. Batalioni Këmbësoris i forcave të armatosura zhvilloi një stërvitje 3 ditore në zonën e Vidkuqit gjatë muajit shkurt të vitit 2022. Për ironi, kjo stërvitje e një ushtrie modeste si Shqipëria u zhvillua vetëm një javë para agresionit rus në Ukrainë. Mjetet e blinduara që marrin pjesë në këtë stërvitje janë ndër mjetet më të rëndësishme të ushtrisë shqiptare sot. Dikur Shqipëria zotëronte mbi 200 avion luftarak dhe sot numëron vetëm disa helikopterë. Nga flota e dikurshme me 4 nëndece, sot Shqipëria zotëron disa anijet vogla ushtarake që nuk kanë kapacitete të rëndësishme operacionale luftarake. Deri në vitin 1990, Shqipëria ka patur 300.000 forca të armatosura bashkë me rezervistët. Sot, vendi nuk më rrin as 10.000 forca të armatosura, të cilët janë të keq paguar. Ndërkohë, shërbimi i detyruar ushtarak është hequr. Vazhdojmë dhe themi ne dhe aleanca, por kjo më kujton më shumë atë shprehjen e Shqipërisë në kohën e Kinës, që ne dhe populli i vllai i Kinës jemi sa gjysmë e botës. Dhe nuk mund të kujtohemi për ta vetëm ditën kur dikush nga ana tjetër e kontinentit, e Evropës, na kërcënon me luftë botërore. Nëse Shqipëria sulmohet ushtarakisht, atëherë aktivizohet neni 5 i traktatit të NATO-s, që konsiderohet si agresion ndaj 30 anëtarëve të aleancës. Kjo i jep mbrojtje Shqipërisë, por deri në aktivizimin e nenit 5 për ndërhyrjen e aleancës, kërkohet mbrojtje nga strukturat shqiptare. Nuk dihet nëse Shqipëria po mendon për një strategji mbrojtje nisur nga zhvillimet e fundit. Ministria e Mbrojtjes është treguar tepër hermetike me informacionet, duke i konsideruar sekrete. Shqipëria duket e papërgatitur edhe për shpëtimin e jetëve njerëzore. Sot, vendstrehimet e ndërtuara gjatë regjimit komunist për rast lufte janë degraduar totalisht. Në rast të një agresioni, para se sa të vinë vendet e NATO-s dhe ushtria e NATO-s për të mbrojtur, duhet të mbrosh në orë dhe para çdo shtet duhet të mbrojë vetveten. Dikur në qytetet e Shqipërisë, u ndërtuan tunele nën tokë, në afërsi të pallateve, me të gjitha kushtet për të mbijetuar në rast sulmesh ushtarake. Por sot, ata janë mbushur me mbeturina. Janë shkatruar dhe ende më keq, mbi to janë ndërtuar pallate. Një pjesë e vendstrehimeve që janë ndërtuar për qytetarët në rast agresioni janë shndruar në muze, lokale, disko, dyqane e gjithfar biznesesh. Pak ose as pak vendstrehime i kanë mbijetuar kohës. Por ato duhen pastruar, duhen riparuar sistemet ajrimit dhe duhen bërë gati me infrastrukturën e nevojshme. Ato kanë mbetur në mëshirën e fatit me sferrave dhe plerave.
Në vitin 1972, nisi projektimi i bunkerizimit të Shqipërisë deri në vitin 83. Në këtë periudhë u planifikuan të ndërtoheshin mbi 220.000 bunker, por u ndërtuan vetëm 173.000 të tillë. Pak më shumë një në çdo 11 banor. Gjatë periudhës së ndërtimeve, e cila zgjati 8 vjet, pati një mesatare vjetore ndërtimi me mbi 21.000 bunker. Bunkeri më i madh është ai në Dajt që aktualisht është thyer në muze për turistët vendas dhe të huaj. Në këtë bunker ishte konceptuar edhe salla e parlamentit, që në rast të lufte, qeveria dhe deputetët të mos ndalonin punën. Ekspertët thonë se vendstrehimi i Korçës është në gatishmëri dhe është një model pozitiv në këtë drejtim. Po ashtu, edhe Fieri ka një vendstrehim të mirë për sa i përket popullatës. Vendstrehim të mirë ka Gjirokastra, po ashtu edhe Kuksi. Kuksi është një prej vendstrehimeve më të mëdha në rajon dhe i fortifikuar për të bërë ballë shpërthimeve atomike. Për Kuksin nën toksor është punuar gati 20 vite e janë shpenzuar miliarda. Në të ka patur një spital me 300 shtretër, fabrika e prodhimit të bukës, hapësirat e tjera për vend komanda e shumë zyra për administratën. E përllogaritur për 20 apo 30.000 banor në një periudhë kohore për të paktën 4 deri në 6 muaj. Tunelet në trajt labirinthi lidhin çdo hapësirë, e përshtatur për funksione të ndryshme, kurse hyrja realizoi në 5 vende të ndryshme të qytetit. Një pjesë e pallateve e ndërtuar në të periudhë i kanë në çdo shkallë portat e blinduara dhe tunelet hyrëse për në qytetin e nëndheshëm. Porta ka edhe për konviktet e institucionet arsimore. Unë them që Ministria e Mbrojtjes dhe Shtabi i Përgjithshëm nuk ka ndërmarrë asnjë nisëm, të paktën publikisht, edhe të raportuar, që të ketë vënë në gatishmëri vendstrehimet. Duhet të shikojmë dhe sistemin e mbrojtjes. Unë mund t'ju them që në Suedi është testuar sistemi i lajmërimit të popullsisë me sirena. Suedia është një vend neutral nga pikpamja e aleancave, por dhe në Shqipëri duhet të fillojë krijimi i një lloj klime e cila të lajmëroj popullsinë pa krijuar panik, që duhet të ketë edhe një sistem mbrojtje, duke filluar nga sistemi i lajmërimit, i cili nuk ekziston. Kërcënimet për influencë ruse në Ballkan dhe Shqipëria janë parë me prioritet edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe NATO. Investimi në bazën ajrore të Kuçovës është një mesazh i qartë për angazhimin në Shqipëri dhe rajon. Po Shqipëria nuk ka është e destinuar, ka vetëm një rrugë, nuk ka zgjedhje të tjera, vetëm të qëndrojmë me perëndimin, cili do qoftë fati i perëndimit. E vetmja gjë që ne shqiptarët duhet bëjmë është që 10 ditët e para, 2 javët e para të luftës të na zgjojnë për të kuptuar që është e nevojshme që të kapim mëngët dhe t'i kthehemi punës dhe t'i lëmë fjalët. Në 9 mars 2022, teksa në Ukrainë vijojnë luftimet, Shtetet e Bashkuara instaluan në Shqipëri Task Force-ën speciale amerikane për Ballkanin. Nuk dihet nëse ishte rastësi kjo lëvizje në këtë periudhë apo mesazh për Rusinë dhe aleatët e saj. Ajo që duket është investim i fortë amerikan për të ruajtur orientimin pro-perëndimor, jo vetëm të Shqipërisë, por edhe rajonit në tërësi. Shqipëria nuk është pranë kryeministrit, por gjithë shqiptarëve. Në 30 vite, protestat qytetare kanë qenë tepër të rralla në Shqipëri. Modeli konsideruar si reagim i pastër qytetar pa interferencat politike ishin protestat kundër armëve kimike. Së fundi, rritja me thuajse dyfishi çmimit të karburanteve ngriti në protesta permanente mijëra qytetarë shqiptar. Disa organizime që nisën nga Tirana u përhapën edhe në rrethe,
ku nuk mungoi bllokimi i rrugëve. Protestat nuk ishin flamuj partish, por prezenca e personazheve politike apo militantëve partijak u konsiderua nga mazhoranca si mesazh i një organizimi politik. Kjo qeveri duhet liroj naftën nga taksat që po i marrin frymën, nga taksat që pasurojnë ata dhe varfërojnë qytetarët. Nuk munguan as analizat e interferencave nga jashtë për të sjellë destabilitet, por protestat kanë qenë paqësore. Kush janë ata që vinë nga dhe? Ne I dim shumë mirë kush janë. Ata janë për keqardhje. Por turp edhe për ata që mbështesin këtë protest, sepse kjo protest e turpëron shqiptarin. Çmimi I naftës nuk varet nga qeveria. Unë nuk mendoj se mund të fajsohet tregu dhe ekonomia e tregut aq më tepër që kemi ndërtuar në bazë të saj, por mund të fajsohet modeli ekonomik. Një vend si joni ku gazi dhe nafta janë zbuluar që 100 vite përpara në kohën e Mussolinit dhe të Mbretit Zog, ne sot të jemi importues të tyre. Shqipëria renditet e 14-ta në botë për lëndët e para për frym. Pellgu naftëmbajtës I Patos Marinzës, I zotëruar prej 2 dekadash nga kompania Bankers, përbën 85% të rezervave të nëntokës shqiptare dhe është fusha më e madhe e naftës në tokë në Europën kontinentale. Është vlerësuar se Patos Marinza përmban afërsisht 5.4 miliard fuqi naftë. Kompania ka hapur 95% të gjitha puseve, që kanë një kapacitet prej 2550 ton naftë bruto në ditë. Kjo pasuri e bën të bekuar Shqipërinë dhe shqiptarët. Por në realitet, ata notojnë zbathur dhe të varfër mbi arin e zi që u avjedhin të tjerët. Sipas të dhënave të Agjencisë Kombëtare të Burimeve Natyrore, nga viti 2007 deri në vitin 2018, nga nëntoka shqiptare janë nxjerrë gjithsej 11.3 milion ton naftë bruto, nga të cilat gati 80% janë eksportuar. Sot Shqipëria nuk fiton nga përpunimi I naftës, pasi e vetmja rafineri që ishte në Ballç u çua për skrap. Kur ka kriza, operatorët ekonomik synojnë të ruajnë mundësisht të arrisin normën e tyre të fitimit, duke mbartë efektin e krizës tek hallkat e tjera, kryesisht te konsumatori fundor. Duhet të kishin aktivizuar rezervën e sigurisë, çka do thotë që efektet e krizës në thelb, pra në përmbajtje, në çmim real, mund të duhet të transmetoheshin në periudhë të mëvonshme. Pavarësisht se jemi një vend I pasur me naftë, Shqipëria edhe para krizës ka patur çmimin e karburantit më të shtrenjtë në rajon. Madje edhe më të lartë se në Europë dhe në Amerikë, krahasuar kjo me të ardhurat për frym. Kosova që ka gati 2 milion banor, brenda një viti importon mbi 700.000 ton naftë, kurse Shqipëria, me afërsisht 3.5 milion banor dhe me qindra mijëra turist, importon në një vit rreth 600.000 ton naftë. Kjo shton dyshimet e një skeme të madhe evazioni fiskal nga grosistët e naftës. Kontroll në sipërmarrjet që importojnë qoftë lëndë djegëse të naftës apo qoftë edhe grurit dhe ati të shikojnë sa mund të evitojnë abuzimin. Nga ana tjetër duhet edhe një ulje dhe eliminimi disa taksave kryesisht për naftën sepse është sektori kryesor që vën në lëvizje motorin ekonomik. Heqja këtyre taksave do ta favorizonte ose do jepte ekonomisë një frymarrje. Sot është dita e tretë e protestës dhe kjo protestë. Protestat e pandalshme duket se vunë vështirësi qeverinë që fillimisht deklaronte me forcë se nuk mund të ndërhynte pasi çmimet I vendos tregu. Ardhurat e furnizuesve. Këshilli I Ministrave ngriti një bord për vendosjen periodike të çmimit të karburanteve. Bordi përbëhej nga vetë përfaqësuesit e kompanive, që sjell mungesë besimi për reflektimin e çmimeve të vërteta në treg si pasqyrimi I bursës. Nga ana tjetër, bursa çdo ditë çelet dhe mbyllet me çmime të ndryshme. Nuk ka kuptim që çmimi në Shqipëri të fiksohet I njëjtë për disa ditë. Është fakt se edhe kur çmimet e bursës kapën vlerën e muajit nëntor 2021, çmimi në Shqipëri sërish mbeti rreth 30 lekë më I shtrenjtë se ajo periudhë. Realisht nuk arrita të kuptoj se sa të devotshëm jemi për të ngritur çmimet të paargumentuara dhe të menjëhershme. Sigur nuk kishte asnjë lloj depozite, sigur nuk kishte asnjë litër naftë në depozitat dhe logjika më e munguar është që kur rritet bursa, rritet automatikisht çmimi në Shqipëri dhe kur ulet bursa,
do na duhet 2 muaj që të ulet çmimi sepse i kemi depozita. Po pse kur u rrit bursa nuk ishte depozit? Autoriteti i konkurrencës përgjegjës për të monitoruar tregun, thotë se ka nisur hetim si për karburantet, ashtu edhe çmimet e produkteve të shportës. Por marrëveshjet e eshtura mes grosistëve nuk janë një fenomen i lidhur me krizën, por e kemi parë në vijimsi. Ajo që duhet, por që nuk bëhet në vendin tonë është që institucionet duhet të ndërhyjnë të bëjnë hetimet e nevojshme që ta mbajnë në kontroll të paktën situatën. Përveç taksave të njëra, ka dhe taksat fsheta që për fat keq qeveria nuk i shef, edhe ndoshta është në pozitë shumë komode sepse po shton të ardhët buxhetore momentalisht pa asnjë lloj angazhimi në përmirësimin e performancës fiskale. Në vitin 2019, qeveria propozoi një projekt ligj për ngritjen e Agjencisë të Krijimit, mbajtjes dhe menaxhimit të rezervës minimale të karburanteve. Ky propozim ishte synim ngritjen e rezervave të sigurisë në raste emergjente, siç konsiderohet sot kriza e shkaktuar nga lufta. Sipas projekt ligjit, çdo importues duhet ketë në magazin rezervë 90 ditë mesatare ditore neto, ose të paktën 61 ditë mesatares ditore të konsumit të brendshëm. Ky projekt ligj nuk është miratuar ende nga kuvendi edhe pas 3 vitesh. Në fakt, Shqipëria e ka të rregulluar përmes një VKM-je të miratuar në vitin 2004, rezervën e sigurisë prej 90 ditësh. Por akti nënligjor nuk arriti të mbrojë konsumatorin. Çmimet u rritën me shpejtësi, pavarësisht se në treg ishin furnizimet e parakrizës të siguruara me çmim më të ulët. Qeveria këto të ardhura shtesë që vinë nga rritja e çmimit nuk e ka planifikuar në buxhetin e vitit 2022. Dhe nëse një element mund konsiderohet që qeveria të frenoj të ardhurat e mëtejshme, pra që të kalojnë më mirë themi atë të ardhur të planifikuar nga karburantet për vitin 2022, çka do thotë çdo rritje tjetër shtesë, ajo mund ta rikthejë në forma që janë të mirënjohura, ose duke zbritur të hequr një taksë. Në sheshet e protestave, është kërkuar me forcë heqje e taksës së qarkullimit për naftën. Një kërkesë e refuzuar nga kreu i qeverisë Edi Rama. Ai ka argumentuar se një masë e tillë do të mund të ndërmerrej vetëm nëse rikthen taksën për biznesin e vogël. Nëse ne do të ulnim edhe taksat e naftës, siç thonë, se pa u futur në ato të ushqimeve të tjera që pastaj do të shkonim në falimentim me një herë. Ne kemi një ekonomi të bazuar te konsumi, nuk është se ne sot kemi më rafinerinë ose rafineritë e Ballçit dhe të prodhojmë karburant vendas dhe do importojmë. Do shohim çmime që si kemi parë ndonjëherë as në pralla, domethënë në konsum. Një ta gjë për gazin. Shqipëria ka gaz natyror, ka zbuluar që në kohë komunizmit, thjesht nuk është investuar ndonjëherë, domethënë. Në të kundërt të kërkesave nga protestuesit, qeveria shpalli një paketë rezistence. 3.6 miliard lek do të shkojnë për të indeksuar pensionet. Shtresat në nevojë dhe pensionistët do të përfitojnë 3.000 lek për kompensimin e çmimeve të produkteve të shportës. Paketa parashikon mbështetje për fermerët, për naftë pa taksa, si dhe financim 20 miliard lek, si mburoj për mbajtjen e pandryshuar të çmimit të energjisë për familjarët. Unë nuk e konsideroj sakrificë të qeverisë, në qoftë se bifjala vitin e fundit ka subvencionuar blerjen e energjisë elektrike. Në qoftë se shohim të dhënat makro sa i takon prodhimit të energjisë, sa i takon eksportit të energjisë, sa i takon importit të energjisë dhe humjeve, këto janë tregues kryesorë që përdoren në sistemin energjetik të vendit, do të vëmë re që nevoja për subvencion ka qenë kryesisht për të kompensuar keqçeverisjen dhe ndoshta edhe përdorimin elektoral të këtij sektori të rëndësishëm në utilitetet publike. Në muajin tetor 2021, kryeministri Rama do të shpallte krizën energjetike të argumentuar me situatën ndërkombëtare, pa dhënë asnjë sqarim tjetër lidhur me faktorët e brendshëm të sektorit energjetik. Në shkurt të vitit 2022, kreu i qeverisë do të deklaronte se jemi i vetmi vend apo me ndonjë përjashtim që nuk e kemi arritur çmimin e energjisë. Por, bazuar tek të ardhurat, çmimi i energjisë elektrike në Shqipëri sipas Eurostat ishte më i shtrenjti në rajone dhe para krizës. Nëse për familjet janë parashikuar mekanizma mbrojtjeje, për biznesin, çmimi i energjisë pritet të sjellë probleme. Top Story disponon faturën e një biznesi prodhues që u la në treg të lirë të energjisë në kohën më të keqe të krizës. Fatura e janarit 2022 e këtij biznesi prodhues i shkoi 78% më shumë se dhjetori vitit 2021.
Këtij subjekti dalin dy rrugë për ta përpjestuar koston thuajse dy fish më të lartë të energjisë, ta transmetoj te konsumatori me rritje çmimesh ose të reduktoj stafin. Të tilla biznese numërohen me mira. Energjia ka kapërcyer çdo lloj kufiri. Fatkesisht akoma qeveria shqiptare nuk e kupton që duhet të bëjë një analizë të thelluar për të parë kush është potenciali real që ka Shqipëria në shfrytëzim, ndërkohë që do të shohë edhe kush janë portofolët e diversifikuara në sektorin e energjisë ku mund të investohet. Të plotësojmë nevojat e konsumit të brendshëm me çmime të kontrolluara që mos të mbyllim industritë e vendit. Një familje shqiptare me 4 veta paguan mesatarisht në dimër nëse ngrohet mjaftueshëm 15.000 lekë në muaj energji elektrike. Rroga minimale është 30.000 lekë dhe ajo mesatare 50.000 lekë në muaj. Në një qasje krahasuese me familjet europiane, në Firenze, një familje paguan rreth 130 euro në muaj. Në New York, ku paga më e ulët është $2.000, një familje paguan $110 energji elektrike dhe $50 gazi në muaj. Në Kaliforni, $48 në muaj. Tani, do të ndalemi tek çmimet me të cilat qeveria shqiptare blen energjinë. Publikisht është deklaruar se 1 kW energji blihet me 61 lekë. Kjo që thuhet publikisht hidhet poshtë nga vetë institucionet e shtetit. Të dhënat zyrtare të raportuara prej OSHE dhe Kesh tregojnë se çmimi mesatar për kilovat në lekë është gati 50% më pak. Nga tetori 2021 deri në shkurt 2022, çmimi ka variuar mes 24.6 deri në 34.31 lekë për kilovator. Në të njëjtën kohë, të dhënat tregojnë se nga data 1 deri në 10 mars 2022 nuk është importuar asnjë kilovat energji. Kjo tregon se nevoja është plotësuar për prodhim vendas dhe nuk është penzuar asnjë qindark për import të energjie. Por edhe gjatë muajve më të ftohtë janar-shkurt, të dhënat tregojnë për ulje të importit të energjisë. Në vitin 2021, Shqipëria mbuloi rreth 70% të konsumit të energjisë nga prodhimi vendas. Sipas vendimit të Endit Rregullator të Energjisë për vitin 2022, qeveria shqiptare do e blejë energjinë nga prodhuesit vendas me 8.5 lekë kilovat/orë. Për vitin 2021, ky çmim ishte edhe më i ulët, 7.4 lekë kilovat/orë. Janë edhe disa problematika organizative e financiare që ndikojnë tek kostot dhe çmimi. Megjithëse operatori i shpërndarjes së energjisë elektrike ka kryer ndarje ligjore në 3 kompani, aktiviteti i tyre ende nuk është kapitalizuar veç e veç. Kjo do të ndihmonte aktivitetin e shpërndarjes, për kostot dhe tarifat që të mbeten të pandryshuara pavarësisht situatave të ndryshme hidrologjike. Banka Botërore, duke qenë një nga financuesit e sektorit energjetik me më shumë se $220 milion, ka kritikuar për herë duke theksuar se me gjithë reformat, sektori energjetik në Shqipëri rezulton i keq menaxhuar. Nuk mund të shajmë Putinin dhe 50 oligarkët e tij kur e kemi krijuar vetë modelin e tonë mbi bazën e disa oligarkëve ose një oligarkie lokale të cilën e kemi ngritur me sistemin tonë politik. Do të ishte dëshueshme që të ketë më shumë transparencë nga ana e qeverisë, që të ketë më shumë mobilizim të institucioneve rregullatore përgjegjëse për mbikëqyrjen e tregut dhe mbrojtjen e konsumatorit dhe rregullimin e tregjeve në tërësi, të ketë më shumë transparencë nga ana e sistemit tatimit taksave. Në situatë lufte, rreziku i parë i popujve vjen nga bombardimet, ndërsa rreziku i dytë vjen nga uria. Shtetet marrin masa për t'i paraprirë rrezikeve të tilla dhe sigurojnë sasirat të caktuara rezervash ushqimore të gatshme për çdo situatë të jashtëzakonshme. Në Shqipëri, shpeshherë kemi parë se këto rezerva janë përdorur nga partitë në pushtet në kohë fushatash elektorale. Sot kur kriza e Ukrainës ka përfshirë edhe Shqipërinë, shihet me shqetësim gjendja e rezervave ushqimore. Top Story është interesuar pranë Ministrisë së Mbrojtjes për të mësuar për këto rezerva, por institucioni është përgjigjur se ky informacion është i klasifikuar dhe nuk mund të bëhet publik. Qeveria shqiptare nuk ka rezerva për popullsinë shqiptare, për 3 milion banor, nuk ka rezerva as për 3 ditë. Çka do të thotë që qeveria shqiptare ju kërkon privatëve për të garantuar rezerva, ndërsa vetë sipas ligjit për rezervat e shtetit për materialet e shportës nuk i garanton as për 3 ditë. Shteti duhet ketë rezerva ushqimore të paktën 61 ditë për 33% të popullatës që jeton nën minimumin jetik.
Ne kemi bërë një verifikim për të parë furnizimet për llogaritë të drejtorisë së rezervave. Referuar të dhënave të Open Data, situata duket më tepër se shqetësuese. Gjatë vitit 2021 dhe 3 muajve të vitit 2022, janë zhvilluar vetëm 4 procedura tenderuese, nga të cilat 3 për mirëmbajtje objektesh. Kurse në njërin tender të ndarë në 4 lote, janë bler produkte jo ushqimore dhe veshmbathje. Pra, nuk janë bler ushqime. Por në rast një agresioni do jeti pamundur edhe ai që e ka xhepin plot, edhe ai që e ka paran në bank, se nuk vlen paraja kur ti nuk ke rezervat. Dhe prandaj dhe shteti është një instrument për të garantuar të pamundurit, por dhe të mundurit në situatë lufte. Burime të Top Story bëjnë me dije se qeveria pas protestave të qytetarëve ka nisur të bëjë procedurat për tenderim të përshpejtuar për të patur rezerva ushqimore, të cilat do të kushtojnë më shumë pasi çmimet janë rritur. Kjo situatë ngjan eksaktësisht njësoj me panikun e krijuar në mbërritje të pandemisë globale COVID-19. Rezervat shtetërore u vunë në provë edhe gjatë pandemisë së COVID-19. Qeveria u vunë në qendër të akuzave të opozitës për mungesën e furnizimeve për qytetarët. Mbulimi me ushqime e kategorive në nevojë u bën nga bashkitë dhe donacionet që mori qeveria. Shqipëria është arrestuar për krah aleatëve perëndimor, duke vendosur një sër sanksionesh ndaj Rusisë. Nëse i referohesh vendimeve zyrtare, sanksionet e Shqipërisë janë totalisht jashtë realitetit dhe në dukje qesharake. Aty flitet për bllokimin e pajisjeve teknologjike, nga aviacioni te përpunimi i naftës e deri në fushën e mbrojtjes. Në fakt, Shqipëria nuk ka asnjë kapacitet të tillë teknologjik. Të vetme sanksione realiste duken ato për bllokimin e fluturimeve ajrore nga kompanitë ruse apo për ndalimin e udhëtimeve të personave të shpallur non grata nga perëndimi. Shteti shqiptar duket se nuk i ka kushtuar asnjë vëmendje të shtuar veprimtarive të bizneseve ruse në Shqipëri. Kjo që shihni është një listë me subjekte që operojnë në fusha të ndryshme të biznesit. Të dhënat e qendrës kombëtare të biznesit tregojnë se në Shqipëri operojnë 68 biznese ruse me status aktiv. Ata janë qytetarë të lirë dhe vijojnë të kryejnë pas një problem aktivitetin e tyre në Shqipëri. Ata janë të shpërndarë në Tiranë, Durrës, Beradh dhe Vlorë. Shpeshherë janë ngritur dyshime për aktivitet paralel spionazhi apo financim të partive politike. Skandali i rrjedhjes së të dhënave personale, nxori zbuluar se sponsorizuesi dhe ideatori i skemës ishte një shqiptar që punonte për një prej oligarkëve rus, i dyshuar për lidhje të afërta me Kremlinin. Presionet ekonomike që po i bëjë Rusisë janë më të forta dhe më të dëmshme se vetë dëmet që mund të bëjë lufta në Ukrainë në këtë rast. Rusia është një vend shumë i madh, ku ka popullsi shumë të madhe banorësh dhe nuk është absolutisht e lehtë që të përballojë këto sanksione kaq të forta që janë vendosur. Mund të rrezikojë vetë që të kalojë në një revoltë popullore brenda këtij shteti. Efektet e para janë ndier edhe në Shqipëri, me rritjen mëtejshme të përgjithshme të çmimeve që nga energjia, karburantet dhe çmimet e produkteve të shportës. Sipas të dhënave të Instat dhe Bankës së Shqipërisë, çmimet kanë nisur të kenë trend rritës që nga mesi vitit 2021. Në janar-shkurt të vitit 2022, inflacioni u rrit respektivisht në 3.7 dhe 3.9%. Të dhënat e Eurostat periodikisht e kanë renditur Shqipërinë për çmimet më të larta për frymën e Europë. Tregtarët justifikohen me çmimet e bursës. Qeveria në fillim u përpoq të shfaqsohet, duke u justifikuar me faktin se çmimet i cakton tregu në një ekonomi të lirë. Në një moment të dytë, që duket se u ndikua nga protestat, qeveria shpalli një paket masash. Në fakt, paketa kryesisht parashikonte disa ndërhyrje që ishin parashikuar më herët në buxhetin e vitit 2022. I vetmi ndryshim ishte futja në fuqi e masave me njerë dhe jo duke pritur muajin korrik siç ishte parashikuar. Nëse lufta vazhdon, atëherë ne do të shohim se cilat do të jenë efektet realisht të rënda me cilat do t'i duhet të përballet popullsisë. Volumi tregtar me Rusinë dhe Ukrainën në total është i ulët. Shqipëria importon nga Rusia 99 artikuj dhe po aq nga Ukraina. Vendi ynë ka varësi të lartë në importin e lëndëve jetike, si drithra dhe nafta. Të dhënat e Instat tregojnë se viti që Shqipëria ka importuar më shumë drithra është 2019 në peshën 200 milion kilogram. 72% e grurit vjen nga Rusia,
prandaj do të duhet të gjendet një treg alternativ importi, ose do të gjendemi përballë rrezikut për furnizim me bukë. Të dhënat nga rrjetet e marketeve në Tiranë tregojnë se çmimet e produkteve të tyre janë rritur 5 deri në 7% mesatarisht. Këto njësi shitje kanë stok rezervë ushqimor në magazina të paktën për 60 ditë për marketet e mëdha që kanë magazin. Po ashtu, si në rastin e naftës, rritja e çmimeve ishte e menjëhershme, pavarësisht se në rafte janë ende furnizimet e rezervave të blera me çmime më të ulta. Ajo që shihet si problematik nga rrjetet e marketeve është rreziku i furnizimit me vaj lule dielli. Produkti i cili një dhe rritjen më të madhe të çmimit pasi importohet nga vendet e konfliktit. Vaji ka arritur nivele rekord me çmime mbi 430 lek për litër dhe që mund të shkojë deri në 500 lek për litër. Për momentin është një situatë ku më shumë vepron spekulimi dhe ky spekulim ushqehet edhe nga deklarimet zyrtare të qeverisë për mos përfshirje në procesin e monitorimit dhe eventualisht rregullimit të tregjeve. Spekulimi shkaktohet nga sjellja antikonkurrencë. Panik në njërën anë dhe spekulim në anën tjetër në fazën fillestare të krizës nga ana e bizneseve. Kriza do thellohet edhe më shumë. Ajo që unë mendoj se duhet bërë është të merre masa urgjente për një zhvillim ekonomik të brendshëm. Për sa i përket rritjes së bukës apo të nënprodukteve të miellit, është mëse normale që do kemi një rritje të çmimeve, nuk mendoj që është abuzive, nuk e di se sa ishin rezervat kombëtare të drithrave në momentin që ka filluar lufta, sepse në Shqipëri ka 30 vjet që nuk zbatohet ligji për sigurinë dhe rezervën kombëtare për asnjë industri prodhuese në Shqipëri dhe ky është një problem tjetër i neglizhencës. Serbia, një aleat i ngushtë i Rusisë, deklaroi zyrtarisht se do të ndalonte eksportin e grurit dhe misrit. Por, shteti serb ndryshoi qëndrim dhe vijoi të shpërndaj furnizime për vendet e rajonit përfshirë Shqipërinë. Në komunikatën e shpërndar, qeveria serbe u kujdes të bënte sërish politik me Ballkanin e hapur, ku theksonte se për vendet aderuese do të garantohej furnizimi. Ndoshta është më nevojshme që ai Open Balkan që është folur të vihet në veprim, por gjithmonë në kushte të reciprocitetit. Sot çmimi i miellit rrezikohet të rritet edhe më tej prej çmimit të energjisë, por edhe të një efekti domino që vjen nga paniku i përgjithshëm. Qytetarët po blejnë me shumicë dhe kjo po rrit çmimin. Për sa i përket ekonomisë shqiptare ose ekonomisë kombëtare, mendoj ose do të ishte më udhës rishikimi, më mirë themi, jo vetëm i planit të ardhurave buxhetore, por edhe i konsiderimit të një pakete jo ndihme drejt për drejt financiare, por mbështetje e zgjuar për sa i përket fuqisisë. Kjo duhet parë nëse ekziston mundësia reale për të diversifikuar kërkesën nga importuesit shqiptar, të cilët kanë mundësi për të zëvendësuar portofolin e tyre të furnizimit me vende të tjera, dhe se sa e rëndësishme është Rusia në prodhimin e drithrave dhe të naftës. Kush janë efektet nëse zgjat lufta dhe se si mund të riparohen apo se si mund të kompensohen dhimbjet dhe kostot në rastin konkret. Kriza është ndjerë edhe në sektorin e bujqësisë, ku kërkohet ndërhyrje emergjente për të ulur sadopak varësinë nga produktet e huaja. Ky sektor që aktualisht ka 0.7% të produktit të brendshëm bruto, punëson rreth 50% të shqiptarëve. Rritja e çmimeve për inputet bujqësore, klerat kimike dhe naftën ishin problematikat që u përball sektori në vitin 2021. Po ashtu edhe vera tepër e nxehtë shkaktoi dëmet e drithrat, pasi dihet se në Shqipëri investimet për vaditjen janë thuajse inekzistente prej 30 vitesh. Mbështetja prej rreth 11 milion eurosh për sektorin është konsideruar e pamjaftueshme nga ekspertët. Kësaj tabloj e shtoi edhe krizën që ka shkaktuar lufta Rusi-Ukrainë. Ndërkohë, edhe parashikimet për blegtorinë rezultojnë negative. Blegtorët po përballen me një buxhet të njëjtë me vitin 2021. Subvencionet kanë qenë me një shkallë fituesish në nivel 10% të regjistruarve me nipte. Të ndryshe, nga 350.000 familje fermerësh, vetëm 2.5% e tyre kanë përfituar. Krizën aktuale në Shqipëri do ta vuajë edhe turizmi, i cili nuk e kishte marrë ende veten nga pandemia. Kur ishim në mbyllje të pandemisë, me shpresën që diku pranvera e vonë ose ndoshta vera do fillonte më në fund
të lëvizte. Jemi fatkeqësisht para një lufte tashti që është luftë reale, por është edhe tjetër një lloj lufte ishte, që përmasat e Rusisë apo dhe të Ukrainës janë të tilla që nuk mund ta bëjnë këtë luftë të izoluar vetëm në atë zonë të rajonit, por preket gjithë Europa, mos gjithë bota. Turizmi shqiptar, duke përjashtuar pjesën shqifolse, 40%, e ka klientelë ukrainase, për sa i përket Bregdetit të Durrësit dhe Vlorës. Ekspertët e sektorit thonë se turizmi do të vuajë si pasojë e anullimit të rezervimeve. Problematikat shihen afatgjate dhe do duhet të rishihet strategjia. Të dhënat nga sektori dëshmojnë se në Shqipëri për këtë verë priteshin të vinin 100.000 qytetar Ukrainas për të pushuar. Ukrainasit janë grupi dytë më i madh i turistëve në Shqipëri pas polakëve. Sipas përllogaritjeve, humbjet nga turizmi mund të shkojnë deri në 700 milionë euro, një shifër e konsiderueshme për ekonominë e vogël shqiptare. Nëse përllogarisim humbjet në të gjithë sektorët, është e qartë se rreziqet mund të çojnë drejt situatave të panjohura që e presin Shqipërinë. Për momentin rreziku më i madh është pikërisht ai ekonomik, që ka nisur të ndihet fort. Por konflikti mund të çojë drejt të panjohurave edhe më të rrezikshme, për të cilat Shqipëria nuk është e përgatitur.